Mika ënda zërshe vejgjë në lëndim, kur shuka si në cicërim, gush më gush. Drithmat e dëshirës në pleksin melodin, flatra u jep kjo jetë e amël, gasin bush. Mika ënda zërshe vejgjë lë trumë trumë, tek përsilën rrëth një pej me rrëth qatis, zgashen lullet, derdin erëzën në kun, ledhatuar butë e butë prej puhis. Por shqiponjat në përkreshta në përmaja, mi ka ënda fort më shumë kur përgjojnë. Sogjetare, zogje lule, male e plaja, tokamtare e qjellë të lirë përshapojnë. Figura e ndritur e vargjeve të përshpirtshme, autori studimeve dhe monografive për shkrimtarët e ndaluar, profesor dhe themelues i arsimit të lartë në Shkodër, Vebi Bala është përkujtuar në 100 vjetorin e lindjes përmes një veprimtarie në Akademinë e Shkencave, me pamjen e paqtë, me tektuk ndonjë rrudh fisnikërie e me përzemërsinë pamas për njerëzit. Vebi Bala diti të ishte njëri i denjë në familje dhe të ishte shkrimtar gjithashtu i vlerave të larta estetike. Fëmijët buzliqene lodrën lanë, nga puna u kthye puntori në shtëpi dhe dolin kopsht, lullet për të jitë. Me afshin e liqenit zemërgjan, me jonë e tambe një palat i rinë oton, mbi valët si në jedritë. Teksa rëmon në kujtime, Mira e Bia, thotë se jati që i përkushtuar ndaj familjes. Them fjalët më të mira, çdo fëmijë krenohet me prindin e vet. Por babi ishte shumë i veçantë, në dashurinë që na dhurote, në respektin. Edhe se ishim fëmijë, ai na konsideronte si të barabartë në mendime, në çdo gjë. Ishte shumë i dhënë mas familjes, prindrit i respektonte jashtë mase, ai u nda shumë shpejt nga jeta. Dhe më kaloi 4-5 vite smur, pastaj ndroi jetë. E që kishte mundësi të jetë të prapë për letërsin, për gjusin. Pa dhe ne dashuri për fëmitë, sa do që a i gëzoj edhe një për e mbesa. I gëzoj Lauren, Blerin, Redin, të jona nuk arriti, të jona vajza e agronit. Gjënë më të bukur në jetë kujtoj babin tim, nuk kam gjetë njëri tjetër si a i. Kontributi i tij ka përceu izolimet e kohës me botimin e monografisë për Gjergj Fishtën, që regjimi e ndaloi dhe përjashtoi si shkrimtar. Sistemi në atë kohë mund të kenë kufizu. Flas për shembull për monografit. Nuk besoj se janë shumë të realizueshme në kuptimin e ngushticës kohës që ka qenë. Të Fishtës që nuk e botuan, që pastaj Goni u morë për botimin e Fishtës. Dile në atë kohë thoshtë më ndjekin, kur kemi qenë në Tiranë, se babi ishte edhe 3-4 vjetë pedagog në Tiranë. Pastaj kërkoj vetë, me dëshien e vetë, të shkonte në Shkodër, që hapen institutin e Shkodrës me 4-5 shokë të tjerë. Shkodën e kishte pikë të dobët. Atë na ka trashëgu edhe ne, dashurin për vendlindje. Unë kam idenë se babi e ka frenu veten për shumë gjëra, vetëm për trujt familjen, se familjen e kishte të shenjtë. Prindrit, vëllezrit, motrat, i kishte njerëzit më të shenjtë. Edhe kam idenë, unë tashi që e gjykoj, që edhe mundet të kenë pas një frenim nga ana vetë, një vetë censurë, dhe më thanë, për krintarin e ti. Momenti më i bukur do quja unë është botimi i Fishtës. Dhurata më e bukur për babin edhe për familjen tonë, që i goni bëri. Plus në 25 vjetorin e vdekjes, goni i bëri edhe 20 vjetorin. I bëri edhe një përkujtimore në Shkodër, që u angazhu më shumë, se Shkodra bën respektin e vetë, po që u angazhu më shumë goni. Edhe sot unë e ndjej shumë mungesën e goni. Mardhënjen më të fortë Vebi Bala e pati më të birin agronin, që përvjoj rrugën e letërsis dhe u kujdes për botimin e vepër së ti. Goni ka qenë shumë i lirë në mendime, në veprime, që në atë kohë që kishte gogja kufizime, edhe në thonin njerëzit e fisi që agroni pa flet në kuptimin kundër regjimit, edhe na thoni njerëzit e familjes, e thoshte babi, ti ke të drejtë, goni, po të lutem, ruje veten.
Dhe me dhanë, ishte gjithmonë i frenuar që mos me prish ekuilibrin e gjithë familjes. Gonin thoshte e kam shok, se ishin edhe të letërsisë të dy, e kam shok edhe Gonin në fakt në vitet e fundit i ka qëndru shumë afër babi. Shumë afër. Dhe Bibala ishte autore bashkautori shumë teksteve shkollore dhe akademike. Në fushën letrare spikati me 6 monografi, Jeta Elena Gjikës, Fanoli, Migjeni, Viktor Eftimiu, Pashko Vasa, Gjergj Fishta Jeta dhe Vepra. Nga ky kontribut studiuesi Ymer Qiraku përmendi hartimin e një prej periudhave kryesore letrare që ka rëndësi të veçantë. Dhe Bibala është një nga personalitetet mjaft njohura në botën shqiptare, ai krahas kontributi që ka dhënë në fushën e letërsisë, sidomos si poet, ai na ka lënë disa studime dhe studimet e tij janë të natyrës monografike. Kujtoj këtu për shembull studimin monografik për Fanolin, për Migjenin, për Gjergj Fishtën, për Dora Distrien, për Pashko Vasën, si dhe punime të tjera. Ai gjithashtu ka kontribuar edhe në fushën e historiografisë letrare, në historinë e letërsisë shqipe, në botimin e vitit 1983. Sigurisht ai ishte një botim me kufizimet e veta të kohës, por ai kishte marrë përsipër të hartonte, do thoshe, një nga pjesët kryesore të letërsisë shqipe, sepse ishte gjysmë e parë e shekullit 20, domethënë letërsia e viteve 20-30 me autor të shkruar si Lazbush Pradeci, si Migjeni, si Mitrosh Kuteli, apo autorët e tjerë. Dhe këtu ai arriti të evidentoi, do thoshja, në mënyrë korrekte këta autor. Sigurisht në këtë periudhë mungojnë edhe autor si Gjergj Fishta apo autor si Konica dhe autor të tjerë që për arsye të pengesave të kohës, për arsye arsye jashtëletrare, ata nuk arritën të përfaqësoheshin këtu. Por vite përpara, ndofta nga fundi i viteve 50, fillimi i viteve 60, dhe Bibala kishte hartuar një monografi për Gjergj Fishtën, por ajo nuk mundet të botohesh, madje u ndalua, dhe si thua shu censurua, mbeti në për arkivat e institucioneve të kohës. Por ai e kishte bërë punën e vetë. Mos harrojmë që dhe Bibala përfaqëson një personalitet me një kulturë të madhe. Ai kishte nisur studimet fillimisht në Itali, në Bari, pastaj vazhdoi studimet në një universitet mjaft të njohur të Kroacisë. Pastaj i përfundoi studimet e tij në fushën e letërsisë dhe të filozofisë në Bukuresht të Rumanisë. Pra, ishte edhe një poliglot, njohës i kulturave, të letërsive, të lindjes dhe të perëndimit, por edhe një poliglot. Dhe këto ai brenda kohës në cilën ai jetoi, krijoi, punoi, pra, ai këtë kulturë e manifestoi i palodhur në fushën e poezisë, në fushën e përkthimeve, edhe në fushën e studimeve letrare. Studiuesi u ndal gjithashtu në atë që përfaqësonte Bala, në madhështinë e një figure që e çmoi në fakultet, në organizimet letrare e në prurjet e reja studimore që u solli letrave. Kur kam mbaruar studimet letrare, ja erdhi disa vite më vonë në fakultetin e histori filologji si profesor, sepse ai ka qenë në Universitetin e Shkodrës. Por në për aktivitet të ndryshme të lidhë shkrimtarëve të akademisë shkencave në konferenca që organizoheshin letrare, un kam pasur rastin, si thua, ta njoh. Natyrisht edhe mosha jon kishte një diferencë caktuar dhe un ashtu si edhe kolegë të tjerë të asaj kohe, sepse ai ishte ndarë nga jeta në vitin 1990, si thua, e shikoni me venerim, me respekt, me mirënjohje për shpirtin human që ai manifestonte, pra të njerëzillëku që i themi ne. Ai ishte njëri shumë modest, shumë i thjeshtë. Ai rezatonte vetëm mirësi gjithkund ku ishte i pranishëm. Është një njohje, sigurisht njohje kanë studentët, sepse në literaturat që jepen për të themi tema të ndryshme në nivel diplome apo nivel masteri apo që dhe nivel doktorature, për figurat që unë fola, ku bie rasti për shembull për Nolin, apo kur bie për Migjenin apo për Fishtën, sigurisht edhe vepra e tij është një referencë.
Ato vepra, si që thash, pak, për, pak më si për u shkruar në një kohë tjetër, para viteve 90, kur kufizimet jashtëletrare bënin punën e vetë, po gjithsesi ato kanë një vlerë të konsiderueshme për të vlerësuar, pavarësisht brenda asaj kohe të shkruarat konceptuara. Kotoarët e quan ato të bisedave të gjata, sugjerimeve, këshillave për produksionet artistike. Familjari e kompozitori Shpëtim Kushta. Kushta zbulon disa momente shënjuese nga jo kohë. Jetuam bashkë 15 vjetë, edhe fatmirësisht edhe shpiti kishim afër, dhe i vinde gjithmonë nga shpia e ti të gjonë dhe piano, dhe unë vazhdimisht her pasere i kryua të shikon dhe fëmijit, shikon dhe Laurën, pasere dhe Bleri, fëmija i dytë, edhe bënde si tu është një rrugë dhe disa punë. Edhe unë ushtë e piano dhe ishte repertori i Vebiu të gjysit, që thëshë, edhe kraqesh kishe dëshirë disa këngë të bukra, shu. Një pjesë ishë në Rumune, se kishe studiuar në Rumani, një pjesë ishin të franceze, sepse kishe kulturë evropiane, dhe bio. Kështu që ishte njeri kështu, polifonik, themi, në gjuhën e muzikës, shumë zërës, asë poliedrik. Me një shpesher e thash, edhe me një modestit të tepruar, në një e më shumë thash, po këta njerëzit shumë të kulturuar, nuk i shesin gjitha gjerat, i nxjerrin çdo ditë nga një qikë. Ai njeriu që s'ka jap shumë e nxjerr brenda ditës dhe të nesër mbetet bosh, po them, pak me kësha ka. Sigurisht ishte një njeri me gjithmonë me një kulturë shumë të pasur. Edhe mbi të gjitha ishte njeri, me gjithmonë pedagog, ata studentët ishte i butë deri në të mërësish i butë dhe i mirë, do, sepse dominon dhe kultura ti, fliste me gjune edhe tek studentet e Shkodrës, se pasaj edhe në Tiranë, kur kryua familia ime, a i për hatër të, la, të mirës grua ime, të vajzë ti, erdhi në Tiranë, kur zhvendos nga Shkodra, se dhe këta Shkodra janë pak, janë të lidhur shumë të me qytetin, kuptimin e mirë të fjallës, në të konservuar, erdhi në Tiranë, edhe aty padoj pedagog në fakultetin e filologjikut me shumë autoritet. Njohës i veprës, tha se kontributit i letrar duhet ribotuar. Tingulli, muzika që jam unë, me fjallën janë të lidhura, janë mishi, ta më mishi me thoi, në mund e letërsis që besë atere, në vitet 60 kanë qenë sa gjerat mirë atere, në vitet 60, 70, 80, jo për nostalgji, në mund e letërsis në eve dilim shkintarët, kompozitorët, piktorët, dilim në për Shqipëri dhe i, edhe bërni për si dush promovonin vlerat e muzikës, të letërsis, të pikturës, të skulpturës, të filmit, kërës ishe një tradit shumë e mirë, edhe gjatë të torit, ne Vebiu që tratojnë si dalje ti, e kuptonë, si familje ti, në të rekova si gjysh, sepse gjysh ishte, dilni bashkë në përrethet, ndryshme dhe a i flise për letërsin, edhe u flise për muzikën. Do më thënë, bisedat, kuptimi zyrtar, kurse bisedat familjara ishin gati të përditshme, se ishin dhe afer me shpikë, që që me Vebiu, kur kisha unë veprat, premierat e veprave, do vinde Vebiu, bashkë me të soqer, me vjerën, do vinë ndihni koncertet e majtë, ishë atër. Në vitet 60, 70, 80, ishin koncertet e majtë, që bërë qdo vit. Edhe radha e parë ishe për Vebiun, se ta i kënajesh me veprat e dhëndrit, që isha unë. Kur promovon dhe krimtarin e ti, unë isha lezu si parë, sepse e dia që në dorën e parë atërë të votimi. Kështu që mardhira e jonë ishte, si që është fjala me tingullin, po jo, fjala me tingullin. Kështu që plus intimiteti, plus, si thua, a i kishe një emër shumë të ndritur me gjithma, se ishe shumë i masë, o, mbi 20 vjetë, Vebiu, unë kishe emërin tim, Kushta, sigurisht, kompozitorët janë më të pakët, dhe ishtë në grupi parë i kompozitorëve atere të viteve 60-70, si Fejmi Ibrahimi, Limor Sizdari, Kujtim Laro, emra që ju i këndi gjuha, në atë brez jam dhe unë, edhe ishe një simbiozë shumë e bukur, kishe një dhimje, sepse këshu ishte koha atërë. Në thënë, ndaj fishës, u vuaj e shpata e madhe, diçka do të ribët për të ribotuar, të zjedhur, të seleksionuar, si tu është të vaditur mirë me ujnë e pastër të kohës, apo që ato gjera që kanë betur, sigurisht, ato seleksionon, edhe mbetet vepra kryesore. Rrugëtimi artistik i Vebi Balës është i rëndësishëm nga se sjell një frymë të re në letrat shqipe.